Kryeministri Sali Berisha ka dhënë 2017-ën si afatin përfundimtar për dëmshpërblimin e të gjitha kësteve për ishtë të përndjekurit politik. Një fjalim të gjatë në mbledhjen e përjafshme të qeverisë, Berisha ka sqaruar se do të ketë ndryshime të reja në ligj për të kompensuar edhe tregtarët e Floririt, të cilët nga regjimi u dënuan si kontrabandistë. Jam këtu për të garantuar të përndjekurit politik, se sipas afatit ligjor, pavarësisht nga këto shtesa, brenda vitit 2017 do të ketë ndodhur, do të jetë realizuar plotësisht dëmshpërblimi i tyre. Por edhe pas mbylljes së grevës, kryeministri ka vijuar akuza ndaj ishtë të përndjekurve që për një muaj refuzuan vullnetarisht ushqimin, madje dy prej tyre edhe u vedogjën. Ky ishte gjithçka e organizuar për llogaritë të pushtetit të Edi Ramës. Dhe vizitat e tij natën dhe furnizimi që u bënte nga klubi ngjitur, të gjitha ishin në funksion të asaj karrige në të cilën me sa duket nuk do ulet kur. Akuza kryeministri lëshoi edhe për taksën progresive, e cila sipas tij është një teori komuniste, pasi u propozua nga Spiro Koleka në 45-ën. Tani del taksa e Dajos, e Spiro Koleks, ja pra rilindja, me se Zoti Rama do të rilind, me dokumenta të, me akte të një të shkuarë që shqiptarët nuk duen të ndigjojnë më. Duke u ndalur të krimi brënda familjes, shefi ekzekutivit kërkoj sërish amendim të kodit penal, për të dënuar me burgim të përjetshëm ata që vrasin bashkëshortet apo vajzat, ata që vrasin policët, apo ata që marrin jetë për hakmarrje.